Do flasim për inxhinierin Karl Gega, figurë shquar shqiptare e teknikës hekurudhore në shekullin e 19, ndërtuesi genial i hekurudhës së famshme të Semeringut. Karl Gega lindi në Venedik më 10 janar 1802 edhe vdiq në Vjenë më 14 mars 1860, duke varar veten nga dëshpërimi. Të parët e Karlit kishin mërguar në Venedik së bashku me shumë bashkëtetarë, ikur nga Shqipëria veriore, pas pushtimit Osman. Si individ, Karl Gega u zhvillua para kohe, pasi kreu një kolegj për filozofi e matematik me rezultatet shkëlqyera. Në moshën 15 vjeçare u regjistrua në Universitetin e Padovës, vetëm pas një viti u diplomua deg në inxhinierisë. Më 1819, kur sapo kishte mbushur 17 vjeç, merr titullin doktor në matematik. Ju kushtua ushtrimit praktik të inxhinierisë në shërbim të hekurudhës së Bardarisë Lombardo-Venete, krahine perandorisë austriake, duke u marrë edhe me trasimin e rrugëve, kanaleve dhe ndërtimin e godinave të mëdha. Ai punoi në hapjen e rrugës madhe malore në provincën e Belunos, gjatë periudhës 1824-1830, në provincën e Trevisos, në një pjesë rruge drejtoi punimet edhe nga ana hidraulike. Nga 1830 deri në 1833 ishte inxhinier në Rovigo e pastaj deri në vitin 1836 u caktuan departamentin e ujrave pranë drejtorisë së bujqësisë në Venedik. Në vitin 1840 u gradua dhe u bë zëvendës në drejtorinë e ndërtimeve për mbar Tirolin. Aty projektoi rrugën malore që kalon në përval Sugana. Pastaj bëri projektin e urës së varur në bjetë shpranëmores. Në këtë kohë bëri një udhëtim të gjatë studimi në Gjermani, Belgjik, Francë e Angli. Dhe me të kthyer, hyri përsëri në shërbimin e hekurudhave shtetërore, edhe u mor me trasimin e linjës hekurudhore të Semeringut. Tuneli gjatë 1430 metra. Aso kohë diskutohi lidur me mundësinë e trasimit të një hekurudhe me aderencë të thjeshtë. Kësaj zgjidhje i ai u kushtuam pas një udhëtimi të ri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Angli. Më 1849 u bë drejtori seksionit të ndërtimit të hekurudhave dhe më 1850 drejtori drejtorisë së përgjithshme për ndërtimin e hekurudhave shtetërore në Vjenë. Enkas për hekurudhën malore të Semeringut u shpall një konkurs midis konstruktorëve të lokomotivave për ndërtuar një lokomotiv më të fuqishme, sepse zgjidhja e problemit kushtohej edhe prej forcës tërheqëse të lokomotivës. Në vitin 1860, përfundoi kjo linjë që është shembull i parë i hekurudhave malore. Për të pasur një ide rreth kësaj pune vegane, po japim disa shifra. Gjatë linjës së kësaj hekurudhe u ndërtuan 16 ujësjellsa, me gjatësi të përgjithshme prej 1502 metra. 15 tunele, me gjatësi të përgjithshme prej 4520 metra. Përveç këtyre u ndërtuan disa qindra ura të vogla dhe një mori muresh mbrojtëse për sigurimin e trenave nga shembjet e dhëut. Për të gjitha këtu u hodhën erë 1.500.000 m3 shkëmbi, u zhvendosën 3.500.000 m3 dhe, u stivuan 65 milion tula dhe u ngritën 80.000 bloqe guri. Një ushtri punëtorësh rreth 20.000 persona. Me familjet e tyre filluan të punonin në një perimetër prej rreth 40 kilometrash në fund vitit 1848. Rreth 1000 nga ata nuk u kthyen nga ky kantier duke humbur jetën në aksidente apo smundje të ndryshme. Por vështirësitë e shumta nxorri sidomos shpimi i tunelit kryesor, që është si thua pika kulminante e kësaj hekurudhe malore, tuneli i Semeringut, në lartësi 818 metra mbi nivelin e detit. Ky tunel për arsye të gjatësisë tij nuk u shpua vetëm horizontalisht e nga dy anët, por edhe vertikalisht në 6 vende për të hapur galeri, por si puse, nga cila nxirrej dheu e gurët. Mjerisht të dhënat e jetës dhe veprimtarisë së Karl Gegës na kanë arritur mjaft gjymtuara, aqësa nuk e kënaqim kur është qenë ligjshme për ta njohur tërësisht. Vitet e fundit të Karl Gegës qenë të mbushura plot brenga e hidhërime. Pak kohë për para se të përfundonte ndërtimin e hekurudhës së Semeringut, qeveria austriake e dërgoi atë në Siebenburg, që ndërtonte një rrjet hekurudhor të ri. Në të vërtet, kjo ishte një manovër e bërë me paramendim për ta larguar Sandejnin. Pikërisht në një kohë kur po përfundonte vepra e tij kryesore, ai u mërzitej u shqetësua shumë për këtë luftë, që po i bëhej prapa krave. Mjaftonte një lajthitje banale e teknikëve, që dy anët e tunelit mos takoheshin në pikën e dëshiruar, por i shmangeshin njëri tjetrin në drejtime të kundërta. Gjithçka mund të ndodhte në mungesë të tij. Ndodhej në Vjenë kur dikush i tha se dy anët e kundërta të tunelit Semeringut pas kishin devijuar gjatë shpimit për t'u takuar. Ky lajm e tronditi tej mase Karl Gegën,
edhe pse ishte i gënjeshtër, kjo informant. Me dështimin e kësaj vepre në cila i kishte derdhur të gjithë përvojë në njohurinë, sikur po i grënisej i sedra dhe krenaria e tij. Ndoshta vdekja ju duk më lehtë se sa poshtrimi, përqeshja edhe përbuzja kundërshtarëve. Prandaj përfundoi në vetvrasje, në një banesë të Vienës në rrugën Kulla e Kuqe numër 6. Ndërkohë tuneli i Semeringut kishte përfunduar me sukses, po Karl Gega nuk arriti të gëzonte për urimin e veprës tij madhore. Karl Gega u vendos në panteonin e njerëzve të mëdhenj. 7 vjet më vonë, domethënë në 1867, eshtrat e tij u vendosën përfundimisht në një varr përmendore, edhe stacionin e Semeringut. Pas 2 vjetësh u ngrit një përmendore në kujtim të këtij nismëtari të grudhave malore. Vitin vonë u emetuan kulla poste dhe kartmoneda me fytyrën e Karl Gegës. Ndërkohë filluan shtrembrime tendencioze lidhur me komsin, gjoja italiane apo gjermane të këtij personaliteti të shquar. Por në vetë qartjet e kulturës austriake nuk munguan autor objektiv, që kanë vënë në dukje origjinën e tij shqiptare, edhe të cilët thonë se Karl Gega, ndërtuesi gjenial i grudhës Semeringut, ka qenë me prerje shqiptare, siç dëshmon vetë mbiemri i tij Gega, që do të thotë nga Shqipëria veriore. Sipas autorit Albert Vataj, cilit po i referohem disa çaste, doktor Albin Saraçi gjatë një simpoziumi i zhvilluar në Vienë më 2005 argumenton gjenezën e Gegëve mbi pasën e dokumenteve originale të gjetura në bibliotekën e Venecias, të pabotuara më parë, hartuara në vitin 1835 nga Giovanni Battista Gega, prift në kishën e San Marcos dhe kushriu i parë, djali xhaxhait i Karl Gegës. Katër gjyshërit e Karl Gegës dhe Giovanni Battista Gegës ishin vendosur në Perast, pranë Kotorit, në Maltezi, pasi u larguan nga Shqipëria, e cila ra plotësisht në nësundimin turk me mposhtjen edhe të Shkodrës më 1479. Prim shumë se tre shekuish, ata kishin shërbyrë si oficer marine dhe zyrtar të lartë të Republikës Venedikut. Një dokument i tretëtorit 1739 mund të konsiderohet si dokument i parë, gjetur deri tani, që fakton linjën e Gegëve, që fillon me Gjergj Gegën dhe vazhdon me Birin Kristofor, që del si oficer marinën Benedik, por edhe si pjesëmarrës në luftën veneciane të Thesalisë kundër turqëve, ku mbetet i plagosur dhe humb një krah. Kristofori pati një djalë me emrin Gaspar, i cili në bazë të traditës familjare u bë oficer marine, duke arritur gradin e kolonelit. Gaspri pati tre fëmijë, Antonin, Giovannin dhe Angelan. Antonio Gega është baba i Karl Gegës, kurse Giovanni është i ati Battista Gegës, prift në kishën e San Marcos. Dokumentet qartësojnë se Karl Gega ka vdekur në 14 mars 1860 në Vienë, dhe se ceremonia fetare e zhvilluar në katedralen kryesore të Vienës, Shën Stefan, kurse trupi është varosur në varrezat e Wahrigen të Vienës. Më 1877, kur këto varreza u shpërngulën, sarkofagu me eshtrat e Gegës u vendos në panteonin e njerëzve më të shquar të Austrisë, pranë Mozartit, Beethovenit, Schubertit, Straussit, Brahmsit dhe Alios Negrelit, projektuesit kanalit Suezit. Ja pra, ky ishte i famshmi Karl Gega. Faleminderit.